ka përzgjedhur të takohet me fermerët e Tivjakës për të njohur me problemet e tyre. Sa si toke keni me sera? Këtu ne kemi rreth në sera prodhimi kemi rreth 2 hektar. Sera prodhimi e kemi nisur si fillim me 4 bylym. Vazhduam, punuam një 2 vjet, ndërtuam diçka më shumë. Pastaj bashkuam me zonjën në Marjetën, e krijuam si kooperativë të vogël. Mendohet punojmë bashkarisht. Na jetë se puna mirë, menduam ta krijojmë këtë serë në prodhimit. Kryeministri Edi Rama u kërkoi që të bashkohen me qëllim që e nesërmja të jetë më fitimprurëse për të gjithë. Me ata dien folëm mbil karrota, mbil karrota, mbil karrota, po tregu i karrotave kaq ashtu. Karrota në eksport nuk shkon, edhe pastaj ca e shesin, ca e hedhin. Prandaj nuk duhet të shkoj secilin vete, prandaj duhet që të ndiqet një linjë strategjike, planifikimi dhe bashkëpunimi, prandaj ne duam që ju të bashkoheni, jo secili vetë atje te ajo copa e vet. Për zonën e Divjakës, qeveria shqiptare ka planifikuar këtë vit 20 milion euro, ku vetëm për serat janë 8 milion dhe nga fondet e bashkimit evropian edhe 93 milion euro të tjerë. Çdo fermeri i subvencionojnë të gjithë fidanët në masën 50%. Dhe ne i subvencionojmë të gjithë fermerve të gjithë fidani në masën 50% 120 lekë vjetra. Sfida e radhës për qeverinë është certifikimi i produkteve dhe rritja e standardeve për eksport.